nishtemi të dashur për takohemi në këtë edicion ku për tetë javresh do ju sjellim gjërat më interesante televizive. Gjatë këtij sezoni veror, Klan Kosova vjen me një edicion special të emisioneve argëtuese me titull 50. Që nga kjo javë deri të premtën e fundit të gushtit për 1 orë 30 minuta shikuesit e televizionit ton do të mund të sjellin me momente interesante, çesharake dhe të rëndësishme të dekadës. Programi në fjalë nga java në javë ndryshon edhe titullin varësisht prej temave të cilat janë të përgatitura. Kur glamuri takon relaxin dhe të qeshrën, atëherë emisioni 50 ju garanton që do jetë koktej më fletkues gjatë këtyre ditëve të nxehta verore. Televizioni definitivisht nuk do të kishte të njëjtin lezet që ka, po të mos ekzistonin skandalet. Vet fjala të jep emocione të bën kurioztar për të parë se kush çfarë ka bërë. Kush ishte prej e kush i te i kaloi. Të gjithë yjet i dorëzuan skandaleve, dikush më qëllim e dikush pa dëshirë bëhet pjesë e tyre. Cilat janë skandalet që lanë gjurmë për disa vite më radhë në estradën tonë? Kush bëri më shumë e kush më pak, na e tregon lista e top 50 momenteve skandaloze. Një nga një do i shohim bashkë në vazhdim. Po e nisim nga fundi, Genta Ismaili u cilësua si skandaloze në paraqitjen e saj për vitin e ri në vitin 2012. Kur po kërcente me vallëzimet e saj në skenë, e veshur me një fustan të zi, pa pritma zbuloi pjesët intime. Arsyeja e thjesht, fustani jo shumë i përshtatshëm për lëvizjet e Gentës. E ajo nuk e ka problem tashmë pasi kjo nuk ishte hera e parë e saj. Po zitën e 49 rëmbeu këngëtari shumë i sulmuar kove të fundit Blero. Ishte data 11 dhjetore 2007 kur bëri skandal në festivalin e 46 të TVSH-s duke kërcënuar drejtuesit e festivalit me një SMS ku shkruan. Mundi, i thua drejtorit nëse nuk më garantoni çmimin e parë sot, atëherë unë do të tërhiqem nga festivali. I diun muhabetet e juaja. Nuk është hera e parë për mua në një festival nëse tërhiqem unë. As Rednex nuk vjen. Unë dua garanci sot. Më vjen keq që po ta them ty, por ti ja përcjell kryesorit. Edhe një herë nëse nuk ma jepni çmimin e parë sot, unë nesër iku. Blero. Të kalitur janë këta të festivaleve me këto kërcënime, jo që nuk mori çmimin e parë, por ja pasherrin e u përjashtua përfundimisht nga gara. Ishte 2010 a viti që Tuna u martua me djalin e ish ambasadorit të Maqedonisë Rilen Drekan. Martesa glamuroze nuk zgjati shumë, u përfol se që në fillim bashkëtesa kishte nisur me këmbë të majtë, dhe problemet vetëm se po thelloheshin. Çdo gjë e erdhi fundi, 2011 a gjeti Tunën grua të divorcuar pa bashkëshort. Interesant se shumë bombardues ishte mënyra si si u dha lajmi nga miqtë e këngëtarës të cilët e akuzonin Rilinën si bashkëshort të keq. Njëkohësisht, miqtë e tij akuzonin Tunën për të njëjtat vepra, por si duket për të dy ndarja ishte zgjedhja më e mirë. Rilindi tashmë është i martuar dhe jeton në Shtetet e Bashkuara të Amerikës, kurse Tuna po shijon sukseset. Zogu më i mirë për krejtve, zemër kushton shumë puna, ndaloj shumë për tjera ve, unë i boj krejtve se muna, para se me mu gjukë më boj, pësojnë i erë kësë kësë këtuna, ndaloj shumë për tjera ve, unë i boj krejtve se muna. Një lajm shokues nga bota e modës tronditi të gjithë. Pronari Kosova Model Agency, Luano Ruqi, vitin e kaluar u fut në burg. Autoritetet boshnjake kanë konfiskuar rreth 6.5 kg drog në kufim në Sarajevën. Oruqi është zënë në vepër duke transportuar 2 kg heroin dhe 4 kg drog të tjerë të përzier nga peja në Sarajevë.
Mediat boshnjake kanë raportuar edhe për detajet të kësaj historie. Sipas Dnev Njavas, Oruçi kishte rënë dakord me një person të quajtur Leonardo, që të bënte këtë transport për 5000 euro. Por ja, që ju ndal në gjysmë nga se policia e zuri në vepër dhe e bëri të shijoj burgun. Vazhdojmë duke mos e lënë të na ikë 2010-a. Mbetemi tek bukuria mesën Mr. Kosova 2010. Ishte një katrahun më vete që u bombardua me kritika për organizimit e deri tek përzgjedhja e miseve. U tha se të gjithë kemi sy e kjo i ngjante një lojë fëmijësh. Po një gjë nuk mund të mohohet, vetëm të përzgjedhurit me kuror u ndan të kënaqur. Morera Taraku ishte misi i 2010-ës. Sukcesi më i madh disa vite më parë skaloi situatën për dy rivale tani të përjetshme. Kënga Vibe, që ngritën në famë edhe më të madhe Dafinën dhe Tunën, doli të jetë mollë sherri për këto dyja. Me njëherë pas lëndësimit u kaca fytën, sulmuan njëra tjetër me fjalë duke prishur marrëdhënie mes tyre sot dhe asaj dite. Kurse Besniku? Jo, ai është mashkull gjakftat, ku në pyetje janë mosmarrveshjet e femrave. Ecim tutje, zgjedhja bukuroshës Diana Avdiu cilësua si jo reale. Nga se dolen fjalë që e mori me para, nuk ishte e duhura për këtë çmim. Madje, prive e kapi edhe mesazh dhe afërdita drejshaj, teksa i dërgonte për të parapëlqyerën e saj Dianën, ende pas startuar mbrëmja. Sidoqoftë, Miss UB, edhe pse e gatshme nuk ishte për të folur gjuhën angleze. I don't know what to say. It's something that I need to do for my country. Hope will be good. I don't know what to say about this. Nothing. Pleasure. Bye. Por kjo punë mori fund shpejt nga se udhimet e shpeshta në Amerikë ja përvetësuan theksin dhe në fakt ajo ishte e duhura për atë vetë.
Shpallja si fitues të modelit Oni Pustina në edicion e parë të Dancing with the Stars ka qenë një surprizë jo e këndshme për ata të cilët ishin të bindur se më e mira e 12 javëve ishte këngëtarja Genta Ismaili. Dhe këtë reality show presin ta fitonte ajo. Në fakt, gjatë gjithë garës se transmituar në ekranin e Vision Plus, u dukse nga 12 personajet VIP, ajo që nuk e kishte problem fare kërcimin, ishte pikërisht Genta, e cila edhe në natën finali bëri më shumë publik për vete me performancën e saj, ndërsa këndoj në kolajën e këngve të Michael Jackson. Vendi 42 i takon një trendi të fundit që shumë nga estrada jon ran prej këtij skandali. Blerja me të madhe klikimeve për të bërë buj kështu në YouTube. Ardit Xhebrean në emisionin e tij zbuloi klikimet e rreme të shumë prej këngëtarëve tan. E tani, plasi sherrin mes akuzimeve nga këngëtarë të ndryshëm kundrejt Ardit Xhebreas. Por askush nga ta nuk mund ta mohoj këtë fakt, nga se këto punë janë me fakte e statistika. Se një këngëtar i jonin nuk mund të ketë më shumë fansa në indisë sa në trojë shqiptare. Si të qoftë, ata më së miri të gjithë din se kush fshihet prapa këtyre rasteve. Në këtë listë për herë të parë, por jo të fundit flasim për Noize. Ai dhe Eni Koçi ishin miq e bashkëpunëtor derisa erdhi puna tek vazhdimi i kontratës së tyre për rrjetin e videove në YouTube. Një email privat që nëna e Enit afërdita i kishte dërguar Noizit në postën e tij elektronike ka zbardhur kështu prishje bashkëpunimi. Noizi publikoi në faqen e tij zyrtare të Facebookut ku thuhej se klikimet janë të Enit, ndërsa Noizi ka qenë i ftuari i saj. Ndaj për këtë arsye nuk ka asnjë të drejtë autoriale mbi ato klikime. Sipas burimeve tona, duke se kanë qenë disa mosmarrveshje mes dy këngëtarëve që kanë quar në prishjen e këtij bashkëpunimi, që u duk se ishte ndërprerë në klipet e tyre të reja që kanë qenë me bashkëpunëtor të tjerë. Nëna e Enit dhe Greta Koçit mjaft probleme po ju krijojnë bijave të tyre në botën e showbizet. Nëse këto ju duken momente shokuese, atëherë akoma nuk keni parë gjë. Lista vazhdon me po të njëjtin tempo, kurse ne jemi vetëm tek pozita e 40. Në vazhdim ju sjellim skandalet deri tek vendi 31. Çka po jau merr mendja? Kush ishte gjatë kësaj periudhe në gjykat? Cila fytyrë publike u përjashtua nga festivali duke krijuar kështu remuj mediatike? Kush u ra mes vete? Edhe pse kemi shumë rrahje në këtë listë, e cilës prej miseve tona i u vu epiteti dashnore. E Arta Dobroshi përjetoi Marilyn Monroe moment në Cannes disa vite më parë. I ndjekim një nga një. Blerës i ndodhe ajo që nuk duhet të ndodhe kur po shionte karrierën. Ai teksa po kalonte me veturën e tij në një nga rrugët e kryeqytetit përplasë makinë dy vajza. Pas një viti për ditëlindjen e tij, Blero paraqitet në gjykat, ku erdhi si akuzuar për tentim vrasje ndaj tyre. Mediat e zmadhuan më shumë se që duhet, nga se përfundimi kësaj pune ishte e lehtë për Bleron. U shpalli pa fajshëm e nuk ju zu dera nga ligji, nga se vajzat kishin bërë padi pa fakte dhe gjithçka që than i mori era.
more men can more organization and more sensitive and more passion. Nga këto pamje që po shihni po e vërejnë edhe vetë skandalin për cilin e kemi fjalën. Kështjella na mori fytyrën. Këto ishin titujt që na mbuluan për talet e shtypet roz tek ne. Is God gave me my mother in my life. I have never bad date in my life. Kështjella u përqesh jo vetëm për të shqiptuarit e saj me gjuhën angleze, ku nuk dinte të lidhte as edhe një fjalë mes njëra tjetrës, por edhe me mimikat ishte shumë qesharake. Mu, hello, my name is, I come from Kosovo. Nora i Strefi, Linda Halimi e Big D i apoan sherin rrugës së re për në Shqipëri. U nisëm për të kënga magjike me pretendime të mëdha e u kthyem pa performuar. Gjithë kjo nga se u vonua në prova generale të festivalit dhe për këtë Gjebreja mori vendim që kënga e tyre të diskualifikohet nga festivali. Treshja e nxehur edhe i akuzoi. Nuk shumë shtu asgjë tjetër përveç se menoj që është një diskriminim, dhe me thënë edhe mos konsiderat. Derisa për arditin, këto ishin të papërgjeshme dhe pa respekt ndaj kolegve të cilët ishin me ditë të tëra në prova. I rikthehemi përsëri Nozit me një tjetër skandal të bërë në jetën e tij. Stresi versus Nozi, dy reper të përbetuar si rival. Urrahën, thanë gjithçka për njëri tjetrin, kënduan disa, por në fund të dy ndamas vazhduan. Bujtë të madhe bëri në fillim se kush kë e rrahi, pasi që nuk u pan asnjëri në rrugët e Tiranës për një kohë. Po më në fund u zbulua se Nozi ishte ai i cili rrahu Stresin. Kështu ky i fundit premtoi se do t'ia kthej aty ku se pret. Ky është skandali i cili nuk mori fund akoma. Vitin e kaluar, kur Tuna publikoi këngën i asaj, shijoi suksesin më të madh të karrierës. Ndër tjera u tha që arsyeja hitit ishte zogu i saj, e dikush e cilësoi këngën si diçka që po e marr në piedestalin e muzikës. Mirë po pasa kohësh, u mor vesh që arsyeja ishte zogu, nga se kudo që paraqitej Tuna, shpendi i vogël ishte ai që ndihmonte të ketë brohërimat e publikut. Derisa në një moment shpërthyen edhe fansat, kështu një prej tyre nuk u përmbajt dhe duart i tij i hodhin në këmbët e këngëtarës.
Me ka skandali zogut në estrad nuk merr fund. Nora ishte ajo e cila u turpurua kohë më parë në një koncert të saj në Malishev, ku ishte e veshur shumë provokuese. Vallëzimi i saj e bëri të ndjej turpin. Kështu ku edhe zogu i saj përjetoi lagështi duke i dërcitur si pasojë vallëzimit. Welcome to my world, yeah, the house music, absolute. Kënga Absolut ishte kënga që solli Valin edhe në muzik. Kënga ra e bleru u shpall menaxheri Valit. Lidhja nuk ju zgjati shumë, pasi që Blero postoi në rrjetin e tij social në Facebook një koment ku thuhej: "Ju informoj se sa i përket Vali Corleones, unë i kam punu kongën dhe ndihmu me muzikë. Menaxheri i tij nuk jam. S'ka të bëj ai me mua." Pas Bleros, zhagun e mori edhe Vali ku tha: "Ju informoj se Blero nuk është më menaxheri im. Arsyet do t'i tregoj pas pak." Absolut. Absolut. Këta të dy prishën marrëdhëniet e tyre në mënyrë jo shumë miqësore si dhe ishin njoftuar. Sidoqoftë, jeta e tyre vazhdon edhe pa njëri tjetrin afër. Oh! 10 milion! 10 milion i shqiptarë glob! Absolut! Kjo, bro! Kjo është jeta! Welcome to my world! I love you, God! Skandali i radhës ka të bëjë me dy këngëtare të dashura për shumë kohë, Genta Ismaili versus Dafina Zeqiri. E para publikoi këngën e saj Game Over, ku u tha si u këndua një lloj disi Dafinës, nga se ishte koha kur një këngëtare e re po vente ndryshe në skenën tonë. E konkurenca si konkurencë është mjaft frikësuese. U tha e u përhap në pashtheme për këto të dyja. Që nga përgjedhja Miss Kosova Diana Avdiu ishte prej thashë themeve. Pas një sukses të konsideruar në Miss Universe 2012, portalet përhapën fotografi ku akuzua se po ndan organizatorin e spektaklit, Miss Kosova Universe Agron Selimi nga familja me fëmijë. Mirë po kjo thënje e ky thashë theme ra poshtë kur vet Agroni zbuti paksa këtë muhabet ekskluzivisht për Prive. Nuk është e vërtet që unë jam lidhje me Dianën, nuk është e vërtet që unë jam ndarë i familjes time. Unë jetoj me familjen time në Gjenevë, në Zvicër, jetoj shumë mirë, fatmirësisht e kam bashkëshorten që është shumë e kuptueshme. Blero, blero, blero. Sërish në këtë list. Ai akuzoi e vazhdon t'i akuzoi vajzat e emisionit thonë për këto fjalë e këtë skandal të prodhuar këtë vit janë vajzat e poktë emisioni. Nga se hodhën në transmetim një video ku morën gjër e gjatë me të dhe karrierën e ti. Ky fundit u mor pak me statuse e pak me deklarata. I akuzoi, i shajti, e në fund u turpërua nga se disa fansat e ti ja kthyen edhe shpinën për të thënë që gjithë kjo ishte tepërt. Për shumë së fundi, mua më jeshëm për qeshur, është Blero, i cili në ka dedikuar dhe një status në
Twitter dhe ka thënë unë bëj status se të tjerë të bëjnë emisione. Si një kesh për to që ju ka shku që kanë marrë shumë kohë edhe kanë qyrë me gjithë diçka për mu vetë sa mu me dalë ato mirë ose thjeshtë. Unë tham, ato janë, është njëra për me dalë pe anonimitetit, cëllat ju përket atyne që së bojnë diçka të bukurë, se si janë kreative në showbiz, meren me tjertë, qesin emision normalisht në YouTube, se zbesoj që një kanë televizion e kështë pranu një emision t'il, edhe sa për klikime, sa për pare për klikime, edhe janë gjendje me po gjithë shka. Jo për një emisioni, po garantë bëjnë shumë sanë tjera për pare. Kohën e saj e bëri Marilyn Monroe e në ditët e sotme e përsëriti Arta Dobroshi por pa dashje. Ishte festivali i 65 i filmit në Cannes, kur Dobroshi zbuloj të pasmët deri sa pozonte para fotografëve. E bukura e kretë kësaj vërehet se Arta për fundin mini fundit nuk ka të veshur të brendshme. Ky aksident që ndodhi shtyu aktorën të marrë ngjyrë të kuqe në fytyrë. Ngjyra e kuqe shumë ngjan, është e veçantë. Arta, mos u brengos, si e para e as e fundit. Përshëndetje, shumë mirë keni bërë që nuk e ndrut kanalin. Momentin skandaloze të yjeve vetëm sa po vine po bëhen më pikante. 20 pozita lam prapa, kemi edhe 30 tjera. Mirë po ata që u shfaqen më herët, më aq nuk mbarojnë. Disa prej tyre janë të prirur për kësi gjërash. Kështu që do keni mundësi të ishini prapë. Kur flasim për seksin, të gjithë vesh të hapur. Kështu edhe dikush nga estrada, verën e kaluar pavarësisht prezencës e turistëve, bën dashuri në plazh. Dikush tjetër po ati më pak simpati ndaj kolegëve. Madje u fjalosën deri në atë masa që fyeret arritën edhe deri tek fjala gay. Në Vërtis kemi edhe Kazanovën e estradës, i cili për një periudhë kohore bëri seks me 3 këngëtare të njëra. Kurse Erleta Hoti përveç se është aktive në rrjetet sociale, ajo mori një vendim të vështirë, u nda nga Castro Zizo. Me këto po vazhdon edhe pjesa e cila do ju lë bëj hapur. Skandalozo bë lajmi se si u nda Erleta Hoti dhe Castro Ziza. Pas paraqitjes shfrenuese së Castros në emisionin Zonë Lirë, Eletra mori guximin të jap fund lidhjes së tyre, vetëm disa muaj pasi u kishte lindur vajza. Mirë po pas sa kohë, ajo hodhi poshtë spekulimet që vendi se ndarja ishte prodhimi i emisionit. Çifti prishë marrëdhënien një ditë më parë ku Castro përmes një mesazhi telefonik la gruan e fëmijën. Shkaktari kryesor për mos funksionimin e lidhjes duket arritja vajzës së tyre në këtë botë. Pas lindjes si pas Erletës, Castro filloj me pavërgjëtzin dhe i gruas, e rrethit, ofendimet të panumërta, gjendja dehur e kërsnimet jo normale. Ajo, pa dyshim se ishte hiti e njëkohësisht skandali për 2012-ën. Sa i përket çiftit muzikor Ermal Fezullahu dhe Gena, e kompozitorit Tërend Bozhniaku në lidhje me grupin e Rock City. U tha se ishte kopjuar nga DJ Nardi, antari Rock City-t. Aty shkruan se u orkestruan nga Tërend Bozhniaku, ajo do të thonë se është një gabim i vogël, se orkestrimi u bopi me e, ajë të më thonë nuk orkestru, po kopju. Por mendoj se ata qunat në bazë nuk e din fjallën orkestracion dhe këtu mund t'jen gatruar me diçka. Këtëm genën. Pas kret kësaj u harrua, gjysh nuk pati, fajtor nuk u titulua as njeri, ndoshta gjithë kjo ishte diçka sa për publicitet. Si do qoftë, kënga vazhdon të ndëgjohet. Shumë në gjënë, është e beqënë, iqë mendi krejë gjëndë.
Flori versus Adriani, emra të përmendur shumë për sjelljen e tyre kohëve të fundit. U kapën në fillim shkasi këngës Ngjyra e kuqe, duke aguzuar për kopje të këngës, ku ky i fundit nuk është se u prek shumë nga këto lafe. Mirë po ajo që ndodhi në vazhdimësi ishte në emisionin e Fatmës dhe Aulonës në YouTube, ku Flori prap hodhi kundja Adrianit. E në fund, ky i kushtoi edhe një status në Facebook ku fjala miqësi nuk ekzistonte. Me muzikë Nina prej moshës 5 vjeç, prej atëherë kur ti e kon majt babit tën. Edhe sot e kësaj dite, kultura dhe respekti ndaj punës s'ma ka leju të them asnjë fjalë të keqe apo ta kritikoj ndaj muzikant. E ti e nxon me krejtë stratën dhe jeti u mundu kesh që dy herë me më kritiku. Kush jeti? Çka jeti? E quon vetën kompozitor e krejt dim që pikë s'pari shkollën e partë të C-durit s'din çka është. Të gjitha këngë që të patën sukses t'i bërën njerëz tjerë dhe në fund veten e nënshkruan si kompozitor, duke i lënë ata të merituar në hije. Ai e këngëtar? Haha, po jam i bindur që zhurmë më të bukur kime qitë prej se sa prej gojës, se e ki më të zgjenume se gojën, se je gej. Aty ku u pretë si shumë të ndodhë të skandali, ishte videofesti i si vjetëm, por që të dy të reguan maturi. Unë në heshtje! Ja, thjo shërime, top video kje bravo. Njëri reper e tjetri këngëtar, por kur fjala është tek Destani, skandali rikthehet. Aktori Destani ishte nismëtari i një mosmarrveshje të vogël të nisur mes artistëve Blero dhe MC Kresha, pasi që ai përkrahi klipin Çok Gyzel të MC Kreshës me emrin e kompanisë së tij. Ndoshta pa menduar ja çau zemrën Bleros, që përmes një tweeti filloi duke thënë: Yo bro, Niva që ishe kon sponsor i një klipit të njonit, që shit, kujdesen derin, ta këthen me të keq. Tani prite kundër përgjigja reperit, ishte gati në gjuhën angleze. Mendoj që ata kanë humbur mendjen e tyre. Starti ishte i nxehtë, që me kohën ufto e u harrua. Skandali që pushtoi gjithçka verën e kaluar ishte ai me Stresin dhe Ronela Hayatin, ku të dy në një natë të nxehtë vere po esnin rrugës duke shijuar motin e mirë. Më pas ndalen tek një grua e cila ishte duke kërkuar lëmoshën një skaj të rrugës, kështu duke u tallur me të. Sjelljet e këtyre të dyve u kritikuan deri ku skam më nga se nuk ishin të hijshme për fytyra publike. Çfarë do të thasësh për Top Channel? Ka të diçka geto ajo kështu. Skandali me numrin 25 në këtë listë të klasifikuar ndalë tek Noizi, Adrina Tahiri, Tuna dhe Adelina Berisha. U tha për një revistë në Shqipëri se Noizi kishte marrëdhënie intime me këto të trija, por më pas u mohua e u kritikua shumë nga tresha femërore ky lajm duke thënë se s'ishte asgjë e vërtetë. Noizi për Adelina Tahirin e mohoi, e për Adelina Berishën e Tunën nuk tha gjë. Shumë shpesh ka ndodhur në një videoklip, gjerim festiv, apo event të shohim logon M1. Kanal zyrtar në Daily Motion dhe YouTube i udhëhequr nga Pesfort Hasanaj, apo ndryshe i njohur si kundërshtari disa prefityrave në estradën tonë. Pse? Ende nuk dihet nga se është apo jo puna e klikimeve, emrit apo ndonjë ngjarje private me këngëtarëve dhe Besfortit. Por një gjë dihet, disa nuk pilen as të marrin erë në YouTube, e lëre më të shijojnë klikimet. Tonight, oh my.
Nata 29 gushtit në Himar ishte skandal për këngëtarët MC Kresha dhe Rozana Radi. Këngëtarja ka qenë ftuar të këndonte në klub Oasis, së bashku me MC Kresha dhe Qileta Gjilagën, pasi kanë performuar në natën e tyre në një moment pushimi ku Nata ka vazhduar në klub me DJ, ajo dhe MC Kresha janë larguar me nga një shishe birë në dorë në dalje të klubit, dhe për pak minuta nuk kanë guruar as pak që të shkëmbejnë prekje e puthje në prani të shumë pushuesve që ndodheshin aty. Ata kanë vijuar me skena erotike, duke u zhveshur aty sa kanë detyruar të pranishmit që ndodheshin me pushime dhe për të dëgjuar koncertin e tyre të largoheshin një nga një duke u ndjerë në siklet. Si pas personave që kanë qenë të pranishëm, intimiteti i tyre i shfaqur në publik nuk ka qenë thjesht me momente, apo me gjese të shkurta për gdhelje, por me zhveshje e egzagjerime sa kanë dalë jashtë kontrollit, duke harruar se po i shehnin të tjerët. Skandal me Disa bën në fillimet e karrierës së reperit tan me emër shumë të madh që ishin atë kohë. Rap grupi Tingulli Trent e Unikatili ishin këta të dy që u morën gjatë e gjerë me njëri tjetrin, duke shar e përqar deri në atë mas sa edhe veturat personale u përmendën e u shajtën. U cilësua si një ndër disat më të rënë në karrierën e Unikatilit kundrejt dikujt tjetër, dhe ishte ashtu nga se ende vazhdon të përmendet. Ishte ndeshja e All-Star, ndeshje me lojtarë të huaj që luanin në Ligën e Kosovës dhe lojtarët më të mirë vendas. Në pushimin e pjesës së parë, këngëtare Adelina Ismaili ishte duke argëtuar të pranishmit me disa nga këngët hitë të asaj kohe. Kur arritën minutat e parë për të vazhduar, loja e basketbollit, Adelina hodhi topin lart për lojtarët dhe aty ishte momenti i skandalit. Fustani i saj me dekolte të ngushtë u shlirua në momenti kur këngëtarja hedh topin, dhe aty zbulohen gjinjët e saj në një audiencë të mbledhur më shumë se çdo herë më parë në tribunat e pallatit të sporteve në Prizren. Nuk ishte e lehtë, por as e vështirë të gjendën 50 skandale. Ky vit sikur ishte pak sa i qet në këtë drejtim. Filluam të bëhemi merak kur pa pritmas Adrian Bujupit i dulë Shqiponia. Media gjermane postuan foto të një djaloshi aziatik i mavjosur, i cili akuzonte Bujupin se e kishte rahur. Por kjo nuk është asgjë krahasuar me këngëtaren Liliana Kondakçi, e cila në çarqet mafioze njihet si Mama, e u arrestua me qindra kilogram lëndë narkotike. Këto Rovena Sefa, Alban Skënderaj, hyn në top 20 në skandaleve. Ti ndjekim një nga një. Nuk janë vetëm yjet e Hollywoodit ata të cilët janë prej drogave të ndryshme. Edhe shqiptarët janë të zotë sa i përket kësaj pune. Ajo ishte arrestuar fillimisht në maj të vitit 2006 në stacionin hekurudhor Sibari, të provincës së Kozensas, me 3 kg kokainë në çantë. Aso kohë, ajo pati deklaruar se pakoja me drogë ishte dhurat nga dikosh dhe nuk ishte në dieni për përmbajtjen e saj. Megjithatë, u mbajt në burg më pas në kushtet e arrestit të shtëpisë pranë një instituti murgeshash. Duke përfituar nga arresti i shtëpisë, këngëtarja ishte larguar duke arritur të fshihet në Greqi. Në fund të muajit tetor të vitit 2008, Guardia di Finanza, gjatë një operacioni të zgjeruar antidrog me emrin Shkodra, arriti të sekuestroj gati 500 kg lëndë të ndryshme narkotike në krahinën e Kalabrisë. Gjatë operacionit u arrestuan 20 persona, mes tyre edhe shqiptar. Si pas të dhënave të atëhershme, pjesë e trafikut të drogës për të cilat ishin bërë arrestimet edhe nga këngëtarja shqiptare Liliana Kondakçi.
e njohur mes pjesëtarëve të grupit si Mamaja apo Këngëtarja. Aso kohë u tha gjithashtu se Këngëtarja Shqiptare ka përdorur popularitetin e saj për të shpëtuar kontrolleve të policisë së Shqipërisë e për të transportuar lirisht drogën. Kështu erdhi vendimi i ri i gjykatës, tjetër urdhër për arrestimin e këngëtarës me akuzën e trafiku ndërkombëtar të narkotikëve, urdhër i cili mbeti pas zbatuar deri më 3 prill 2010, derisa Liliana Kondakçi u kap në Selanik. Me tu ekstraduar në Itali, ajo i nështrua sërish procesit gjyqësor dhe u mbyll në burg deri para ditës kur është lënë lirë edhe është dobuar nga Italia siç parashikon ligji Bossi Fini. Jo shumë i hershëm në skenën muzikore, por me bujë të madhe. Ardian Bujupi u bë lajmi kryesor i gazetës më të madhe gjermane Blitz. Data 22 qershor ishte vula e skandalit të Bujupit, pas që në një klub natën në Gjermani, ai filloi fjalose me një 19-vjeçar Filip N, ku edhe përfundoi me disa grushta nga ana e Ardian Bujupit kundrejt studentit i cili mori lëndime të rënda në fytyrë. Policia derisa arriti në vendngjarje, Ardiani tashmë ishte larguar. Sipas gazetës Blitz, këngëtari rrezikohet të dënohet prej 6 deri në 10 muaj vite burgim, nëse veç është e vërtet përfshira e Adrianit në rrahje. E gjitha kjo u hodh poshtë nga vetë këngëtari në një intervistë më vonshme, ku deklaroi se është i gjithë i pafajshëm. Sidoqoftë, hetimet vazhdojnë. Mirë po menaxheri i tij në një intervistë ekskluzive në Privé zbuloi të gjitha detajet e këtij rasti. Kjo gjitha ka qenë dhe më thoni spekulim. Është mirë që u flitë për Ardionin paka shumë, po jo në atë mënyrë si e kanë egzageru mediat. Kjo ka ndodhë dhe më thoni me një partë diskoteket Shtutgartit, ku Ardioni u konë në iftumë special special guest, u konë dhe më thoni me shëshni, edhe aty dhe më thoni ka pas njerës. Në momentin që dhe më thoni ka ndodhë konfliktu ato me shëshni të Ardionit, ajo kinezi, duket kinez u konë aj, ka qenë dikim të alkoholit. Edhe më ndi ka sulmu shok të Ardionit, edhe shok të Ardionit i kanë, të më onë, i kanë sjela ti në kanë rrasë, shme thonë, na? Po Ardionit ka hinë mes edhe i kanë do. Momentin që ka hinë mes edhe i kanë do, a i kinesi vetëm fëtyr që ka po e ka u konë e Ardian Bëjukit. Momentin që uro në gjendin kome, a i që apëti si qështuot, në spital gjendje kome, ka thonë vetëm Ardian Bëjukin e kanë përmenë. Pastaj policia ka qu flet arrest për Ardian Bujuk. Një tjetër aktualitet i hidhur e skandaloz po zë vendin e 18 në listën tonë. Fakti huazimeve të këngëve është shumë i rëndë nga se pothuajse s'ka mbetur muzikë serbe, bullgare, rome e turke pa huazuar nga këngëtarët tanë. Po nuk jemi edhe aq shumë të ashpër. Një gjë dihet, edhe të huajt janë ata që nuk e kursejnë muzikën tonë. E mira e gjithë kësaj se trendi huazimeve nga ne është duke u zhdukur. Unë kam zgjedhur një avokat që është i mrekullueshëm, Aurel Celibashi. Dhe që për më tepër nuk parashit as në seancën e parë gjyqit. Ne vajtëm atje dhe as avokati, as Rovena nuk parashitën në seancën e parë gjyqit. Na kanë hedhur në gjyq. Roki çka ka bë? Roki Balboa. Na kanë hedhur në gjyq dhe nuk parashitën në gjyq. Roki Balboa. Jo. Jo, Roki Balboa është personazh, është emër personazhi, emër. Roki Balboa është një nga ata. Unë jam brez Rovi kon çani. E din unë jam brez Rovi, unë e njoh, po. Një minutë, Roki Balboa, 2 sekonda se unë po flis jam. Mos i lini po, më lini ta moderoj unë goca. Roki Balboa e kishte zakon që në ring, momentin e parë, e maste kundërshtarin shumë mirë, pas i e maste, e linë të ta grushtonte, për shumbullë, nëse quhet grushta. Po pas ta, Rovena Steva ka bërë të ditur haptazi urrëtin që ka për emisionin Thomb. Tash ajo duket që ka marrë rrugën drejt gjykatës për të hedhur aty Aulonën dhe Fatman.
me kickboxing, bëj boks. E di se të pash ditë që e bashkojnë palestër, po. Si dihet nga vjen grushësh, mua bet. Këngëtarja këtë lajmë e bëri të ditur në rrjetin social Twitter, ku nuk do të ndalem derisa të dënojnë njerëzit që po mundohen të ulin imazhin tim të punës. Tani do të hedh në gjyq edhe Aulonën dhe mikën e saj Fatmën, të cilët po shfrytëzojnë artistët për emisione të ndryshme duke i fyer për vetëm një qëllim, për shkak për të bërë të famshme. Urim dhe falënderim, se të paktën nuk ka bërë siç bëjnë një pjesë, jo e madhe, po e vogël, personazhe që çojnë mesazhe kërcënuese. Të paktën zgjodhi mënyrën ligjore për këtë gjë. Bravo, Qoporovi, se jo. Kjo është një shembull. Në fakt, ato kanë gjetur këtë rrugë. E skandali mori hovën duke u paraqitur kështu në emisionin Zonë Lir, e duke akuzuar njëra tjetrën gjër e gjatë. Nga se sipas Rovenës, ishte bërë e padrejtë. E vajza thonin që s'ishte gjë, vetëm një batutë e tyre. Ishte një gjë. Me ne, nuk besoj se do ta kisha lënë në gojën tuaj që ta thosh. Meqenëse se përmendëm vetëm me mua pas keni. A do të jetë apo jo gjyqi vend takimi i tyre e shohim në muajt e radhës. Dërgoj mesazh kur t'jeni herën tjetër te Çani. Sa parë në kaluar te ty. Ambassador, hello, this goes to you. Mua. Bravo, bravo. Polo terroristë. Alban Skënderaj me arrogancën e tij uli vetëm para shqiptarëve, duke vlerësuar këngën më të suksesshme në festival të Donontina Dishës dhe Flaka Krelianit me 0 pik. Njëkohësisht u amohoi pjesëmarrjen në Eurosong. Kjo ngjalli reagime nga më të ndryshmet në media, ku akuzua për racizëm, se është këngëtari më i dobët për vlerësim. Era Albani në vend të Donontinës dhe Flakës shkoi Frederik Ndoci, i cili përjetoi dështim duke mos u kualifikuar në finalet të Eurosongut. Top 15 vjen edhe më i nxehtë. Sa më afër pozicionit të parë, aq më skandaloz artistët tanë. Modela shqiptare Angela Martini, pjesëmarrja e saj në evente të ndryshme, shpesh herë na sjell fotografi provokative, duke falosur pjesë të ndryshme të trupit. Kjo jo se nuk i bën mashkujt ta duan më pak, por edhe artistja nga mëma Shqipëri Zhaku vitin e kaluar prej shumë ofendimeve dhe kërcënimeve gjatë qëndrimit të saj në VIP shtëpia. Kjo listë nuk do kishte kuptim pa antarin e familjes Corleone. Ishim ne të cilët për herë të parë u zbuluam detajisht. E kush tjetër përveç Vali Corleone di të bëj edhe komentet të cilat shkuan në stradat. Vazhdojmë me numrat më të nxehtë të kësaj liste. 15 është rezervuar për këtë tjetër post Zaimin Avasjarin dhe rrahjen e saj me nënën e Greta Koçet. Ishte kënga magjike 2010 ku ndodhi skandali në prapaskenat e festivalit, për leshje të mërshme duke marrë edhe lëndimet e leta tubore. Arsyeja ishte nga se nëna e Greta Koçet, tavolin pas tavoline në këtë festival po lobonte për të bien, dhe ja një moment kur Zaimina u ndje e rrezikuar për çmimin në këngën magjike. Kështu, duke u grushtuar mes veti, u bë që sot asaj ditë të përmendet ky lloj dajaku. Këto ishin fjalët që përzun Zhaku nga VIP Shtëpia 2. Këngëtarja pa kënaqur me karakterin e Dr. Florit, ofendimet nuk i la anash duke shprehur haptazi mendimin e saj kundër reperit. Para se të fillonte me ofendimet e vazhdueshme, nga tavolina largohet Dr. Flori, Shqipriu e Morena Taraku, në një mënyrë për t'i dhënë mbështetje reperit. E të nesërmën, Zhaku merr edhe njoftimin se duhet ta lësh shtëpinë me arsyetimin e të shprehurit banal.
Numërin 13 e mori me vete Armando Marina. Gjykata e Prishtinës konfirmoi akt akuzën sa e përket ish-ministrit të kulturës Valton Beqiri, i cili kishte nënshkruar aneks kontratën me Marina Films, kryesisht aktorin e producentin Armand Marina, duke transferuar 100.000 euro si subvencione për realizimin e filmit Mysafir në Sofër. Ky film nuk u realizua asnjëherë, e sa për para që nuk dihet se kam betën, do t'ju njoftojmë në edicionet e radhës. I shumë përfolur i Vali Corleone, nisi të flasë për shumë kënë e strat, i kishte apo jo emrat ju përmendën. Skandalit i bëri e përto shumë foli. Shkëndije Mujaj, Tuna, Fiona Erdeman, Karnela Skekic, Genda Ismaili, Leonora Poloska, Nora Istrefi, Ryva Kajtazi, Leonora Jakupi, Fiola Morina, ishin prej e tia. Pas i u shprej lirëshëm, disa nga këngëtarët reaguan me njëherë duke cilësuar manjak dhe shpefës, e disa nuk e morën as mundi të reagojnë, duke mos e marë seriosisht atë. Por një gjë është e sigurt që Vali gjatë 2012-ës ishte personazhi më i popullur në botën e showbizit shqiptar. Po afrohemi tek lista më nxehtë e skandaleve. Modelja shqiptare Angela Martini në start të karrierës së saj bëri bujë me fustanin e saj ngjyrë vjollcë në ceremoninë e CFDA Fashion Awards, ku japi një shfaqje të vërtetë, pasi ka qenë veshur me një fustan i cili ishte shumë i qartë dhe i linte shumë pak vend imagjinatës. Por jo, vetëm kaq. Pasi siç shihet edhe nga fotot, Martini nuk ka pasur të veshura as të brendshmet. Edhe pas kësaj gjithmonë e buzqeshur dhe jo shumë me tunin të varur, si që tha edhe vetë, mediat këtë punë kanë. Faleminderit që keni zgjedhur Klan Kosovën për të kaluar kohën. Jeni me emisionin më të ri 50 skandalet e showbizit. E dal nga dal, erdhëm edhe tek top of the top pozitat skandaloze. Kahmianis, ka dhe shumë gjana. Pa dyshim, në këtë pjesë nuk mungon as ringu i boksit i cili ndodhi në aeroportin e Tyriut me Baba Starsave dhe OTR. Mos i shikoni serialet turke, vetëm për cilëni yjet tona, më sakt telenovelen Dafina Zeqiri. Ishte viti galuar kur besniku nga Energy Band u akuzua për pedofili. Kështu duke pasur marrëdhënie seksuale me një të mitur, disa vite më parë. Ky rast zgjoj kurrështje të madhe, ndërsa ne ju sjellim ato se çfarë ka thënë akuzuari dhe pala e kundërt. Top 10 skandalet më të mëdha do të shihoni tani. Ishte koha më e përfolur e reperve, atëherë kur u rrahën dyshja labelave Baba Stars dhe OTR. Zbuluan edhe video të njëri tjetrit duke treguar fytyrat e tyre pa lëndime. U than fjalë se ai atë e rrahu, por në media ishin të dy fitues. Noizi tha se do të jetë prezant në Prishtinë kur do të doj e ku të doj. Dhe këtë e bëri, erdhe e mbajti koncert duke treguar që nuk ka frikë. Pas kësaj u kënduan edhe disa, ku ai më i rëndi ishte i OTR e më i prekuri në atë aso kohe ishte Ledri Vula. Tatë vjetë, 20 muaj, 10 ditë, 3 vjetë burg. Këto ishën thënë se rrezikon Arkimed Lushaj apo stresit i vuaj burg për rastin dhe regjisorit Leonard Bombaj.
Por tjetë arsye është që stresi mbrëmjen e 31 tetorit natës së Halloweenit në Tiranë u arrestua e përfundoi në polici. Arsyeja ishte e thjesht, armbajtje pa leje. Gjë për të cilën rrezikoi dënim prej 7 vitesh burg apo gjop prej 20.000 eurosh. Pak ditë para se stresit ja shih të sherrin Halloweenit, mori 20 muaj burg prej gjykatës për krime të rënda në Tiranë, për kërcënim me jetë, presion psikologjik ndaj regjisorit Leonard Bombay. Si përfundim, stresi doli nga burgu e jetën e tij tani peshion në liri. Ishte data 21 shkurt e vitit 2012, kur Prokuroria e Kosovës ngriti akt akuz kundër 8 personave në mesin e të cilve ishte edhe solisti i grupit Energy Band Besnik Çaka. Akuza u drejtua për keq përdorim seksual të personave nën moshën 16 vjeçare, e cila ishte një vajzë nga Ferizaj me inicialet MH. Ku cilësua si skandali më i madh që mori për masa mediatike nga më të mëdhat. I akuzuari Çaka nuk u paraqit në dy seanca gjyqësore, e më pas u lëshua dhe flet arresti kundër këngëtarit, i cili do të mbeti në paraburgim deri në datën 30 maj, ku do të paraqitet për të parën herë në seancën gjyqësore. Besniku nuk e njeh asnjërin prej tyre. Kjo është një rast shumë specifik, se 8 persona akuzon që kanë pas marrëdhënie me një fëmitur, dëmtuarën, me një periud shkurt kohore, po besniku nuk njifet as me ta, po as me të dëmtuarën nuk njifet. Kjo punë është shtyrë për afat të pacaktuar, pas që të gjithë të akuzuarit nuk po paraqiten vazhdimisht së bashku në seancë. Watch it all fall out. Pull it up. That's how we ball out. Throw it up. Watch it all fall out. Numri 7 pe alëm më të përfolurës për lidhje Dafina Zeqiret. 2012-a për të ishte e mire vetëm me muzikë. Lidhja e saj 4 vjeçare me Krenar Çoçaj prej kufundin, kështu duke rigjetur vetën në krahut e mikut më të mirë Ledri Vula. Tashë themët kishin filluar atëherë kur Dafina dhe Ledri u paraqit për të parën herë në xhirimin festiv të Klan Kosova. Jo shumë kohë kaloi dhe lidhja e tyre u zyrtarizua në mbrëmje të gala, ku dhuruan puthje publike. Koha ishte që skandali të shpërdhante. Krenari grushtoi Ledrin në praninë e antarit të Baba Stars Gate-it, ku ky i fundit e la pa mbështetje. Lajmi konfirmuan nga Klan Kosova, ku nëna e Ledrit tregoi se i biri kishte përfunduar në mjekem. Më pas u tha se janë darë. Kjo ra në ujë kur Dafina surprizoi Ledrin në ditëlindjen e tij të 26 me organizim në mes fansash, ku dhe i dha puthje në skenë. Kjo dashuri perfekte nuk ju zgjati. Pas dy ditësh u kumtua lajmi në media se Ledri dhe Dafina zyrtarisht janë beqar. Si vulë të fundit, Dafina postoi komentin në Twitter ku shkroi: "Sa i përket statusit tim, tash jam single dhe në relationship vetëm me muzikën." Nuk la shumë kohë dhe thashë themët vazhduan se këngëtari është në lidhje me Albin Gashi nga kompania Pow Wow Entertainment. Kjo punë nuk mori për masa gigante të komentuarit, pasi që konfirmim pozitiv nuk u dha asnjëherë. Këngëtarja beqare duket se me gjinin e kundërt nuk i ka raportet për t'u lavdëruar. Kishte kohë të gjatë që rrinte në shoqërinë e papagallit të saj, duke mos qenë asnjë ditë pa postuar në rrjetin social Instagram bukurinë e shpendit, që mori dhurata së kuaj nga ish i dashuri Ledri. Së fundmi, nëse kemi ndonjë rrahje për shkak të Dafinës, e zbulojmë se ishte ish i dashuri i saj ai që u rrah. Ylli shqiptaro-anglez Rita Ora nuk është si shpëtoi skandaleve para publikut. Lidhja, apo mos lidhja saj me Rob Kardashian, ishte ajo që prekuponte fansat. U tha që është në lidhje e jo shumë pas kësaj erdhi edhe ndarja me plot akuza nga ish i dashuri. Ku mes tjerash në mënyrë skandaloze ceke tradhtia që sipas Robit, Rita ja bëri me 20 meshkuj. Pas kësaj nuk u ndërmor edhe shumë, por tek Rita viti skandaloz nuk mbaron. Gjatë muajit qershor Rita përjetoi për të parën herë se si është të zbulosh intimitetin në skenë, kur xhiri saj ndroi lokat. Suksesin e famën këj fakt nuk e lëkundi, pasi që ishte e ditur se tëra kishtë ndodhur nga mosu kujdesi e jo qëllime.
be stuck inside your head like your favorite tune. Si duket Rita Jakadik Kogjarobit, vetëm një njeri me zemër të plasht shprehet ashtu. Kemi arrit tek zona e rrezikshme. 5 Kajmak vjen në vazhdim për jo. Trende që dikur tholli Paris Hilton, Kim Kardashian, Severina në përmes videove e ndime, e që dore në zemër të gjitha i kemi po, erdhen edhe tek ne. Një ish modele kosovare me apo pa që limbro a preje një hakeri me video amatore duke prekur zogun e saj. Kështu që tuna ko edhe asi që i kam prek para teje. Do të shrini po ashtu edhe inizioni në një video shumë private. Përleshen mes Rozana Radit dhe Rezarta Shkurtës, e natyrisht në këtë mes është edhe Bleona Qereti. Pozitën me numër 5 e zotron modelja Gjuli Nura, e cila ra për e hakerve të internetit, duke u zbuluar video e saj me webcam e cila po zhvishe me gjeste pornografike para një personajit tjetër, i cili thuhet të ishte Playboy Ledri Vula. Modelja pa hezitim zbulon gjithçka të sajnë që ishte intime përmes pamjeve vizuele të internetit. Ky nuk mund të thuhet që ishte gjë e lehtë për modelen, nga si alokundi si shumë karrierën e saj duke e bërë kështu të shembet gjithçka që kishte ndërtuar. Që nga jo ko, Nura kalon një jetë jashtë atë xhixave të showbizit. Numri 4 është vlerësuar për skandalin e disa viteve më parë të bërë nga prezantuesja shqiptare Inis Gjoni, e cila në një video amatore shihet në një apartament luksoz në Tiranë, teksa tregon për dëshirat e saj seksuale dhe shihet duke konsumuar kokainë. Më pas të gjithë videon e plotësuan me një marrëdhënie seksuale e cila vazhdon të thuhet se ishte ish i dashur i saj aso kohë njëkohësisht baba i vajzës së saj Coco Antonell, i cili nuk pati edhe jetë të gjatë pasi që u vëra nga persona të pa identifikuar në vitin 2011. Ngjarja nuk u la me kaq. Regjisora Gjoni ishte pjesë e gjykatës së lartë në Tiranë, e cila paditi prokurorinë e krimeve të rënda për arsyen e cenimit të privatësisë së saj. 200.000 euro regjisora kërkon dëmshpërblim për prekjen e nderit të saj. Ende vazhdojnë seancat. Fundi i vitit do të sjellë lajme të më të freskëta. I ardhën fundi dhe tri pozitave më të nxehta, Rozana Radi dhe Rezarta Shkurta janë femrat më skandaloze se përket marrëdhënieve mes njëra tjetrës. Rozi e Rezi ishin të pranishme në shtëpinë e Kosovës kur ndodhi e gjithë historia e rrahjes mes dyshes këngëtare. Rozi sulmoi keq në shtëpinë e Kosovës Rezartën, kështu duke shpërthyer me fjalë e ofendime e deri tek përplasja më e gjerë. E si përfundim, Rezi u largua përfundimisht nga shtëpia së bashku me mikën e saj e cila përkrahte, Afroviti Goge. Pas gjithë kësaj ishte kënga magjike e prania e prives e cila i zuri duke u dashur e përqafuar me zveti, por jo gjithçka erdhi në fund të lumtur. Thuhet se Rezi prapë rrahi Rozin me pretekstin se po sulmon bashkëshortin. Gjithashtu rrahi edhe mikën e saj Afroviti dhe këngën budallaçke vogël thuhet se asaj ja kushtoi. Gjithçka nuk mbaroi me kaq se përket kolegëve të estradës. U hap gjyqi me kërkesë të Rozana Radit për sulm ndaj saj, por akt akuzat e të gjitha dyshimet u zbardhën kur gjyqi shpalli përfundimisht të pafajshme Rozin. Por thashë themet përhapeshin aty duke thënë se ishte bashkëshorti i Rezartës, Ermal Hoxha apo nipi i Enver Hoxhës me lidhjet e tij në shtet e bëri të pafajshme. Sidoqoftë, me kaq shpresojmë të jetë mbyllur. We'll be right back.
Leona Qereti, vajza që të fton t'ja prekësh edhe gjoksin, nuk është se lem pa shup luhur nga do që shkon. Prandaj, ne u kujdesim për të, i dham pozitën me numër 2. Leona Qereti kishte skandalit të ndryshme, por ne po i përmendim 3 prej tyre. Ajo që u përfol shumë ishte refuzimi i gjuhës shqipe në një event të rëndësishëm në Amerikë. Mirë, po më pas u vërtetuan se gjitha ishte një keqkuptim e jo refuzim. Vazhdoj me tjetrin skandal që e bëri këngëtarja Qereti. Ishte Besfort Hasanaj, ai i cili zbuloi një video teksa Leona me gjuhë të pist i bën ftesë majmunit i bëj shoqëri. E së fundmi, paraqitja saj vitin e kaluar në një turn të trevave shqiptare ishte skandali i fundit të saj, ku këngëtarja teksa ndërronte veshët për performancën e radhës, dikush nga jashtë përmes një të qare të tendës e zë me syrin e kamerës gjithë detajisht këngëtaren lakureq. Mirë, po nuk duhet të harrojmë që gjithë kjo nuk ndikoi edhe shumë në karrierën e këngëtares, për kundrazi bëri që më shumë se asnjëherë të ketë klikun e kamerave. Prekëm të gjithë nga pak, kaluam në për shumë tema, por asgjë nuk krahasohet me pozitën e parë që do keni mundësi ta shihni vetëm pas pak. Jo që nuk është për foljes të përfolë kjo çështje, mirë po ishte ndër të parat skandale që na shokoi të gjithëve. Dhe që nga ajo ditë, bota showbizit shqiptar kanë ndryshuar, duke lënë hapësirë që secili prej artistëve tan të jetë më i qasshëm ndaj skandaleve të cilat bëhen edhe publike. Atëherë pozita i parë i takon dy divave dhe armikeve të përbetuara, të cilat sot dhe asaj dite janë në marrëdhënie jo të mira. Por gjithnjë duke i rezistuar kohës dhe duke mbetur ndër dy më të pëlqyerat e publikut. Besoj që edeni bëhet fjalë për rrahjen mes Adelina Ismailit dhe Leonora Jakupit, e cila ndodhi gati një dekadë më parë. Numrin e, apo më i rëndësishmi në historinë e skandaleve shqiptare, mbetet ai mes Adelina Ismailit dhe Leonora Jakupit. Para disa vitesh bëri buj skandali më i madh i rrahjes së dy këngëtarëve të njohura të skenës kosovare. Një histori që ndodhi në backstage, ku bëheshin përgatitjet për incizimin e programit për vitin e ri. Çështja u bë vërtet serioze, sepse e lënduara Jakupi, si pasaj që ndroi rreth 2 muaj shtrirë në shtrat prej lëndimeve të marra gjatë gjithë kësaj zënke. Këngëtarja Leonora Jakupi u prononcua publikisht në prive. Gjithashtu ka shtuar se përpara këtij incidenti ka pasur edhe kërcënime të mëparshme. Ajo pretendon që është sulmuar nga Adelina së bashku me njerëz të saj dhe se ka qenë detyruar të qëndroj rreth 2 muaj në shtrat, si pasojë e sulmit. Ajo ka cilësuar këtë sulm me synim për të shkaktuar skandale për të provokuar bujë për një kohë të gjatë. Këtë nuk mund ta mohojmë, pasi që është e vërtet, edhe sot vazhdon të përmendet. Çështja përfundoi në gjykat dhe në atë kohë Adelina ka deklaruar se gjykata ka shpallur të pafajshme. Nga ana tjetër, Leonora deklaron se ka qenë pikrisht e ëma e saj ajo që ka kërkuar që të mbyllet ky gjyq dhe e bija të mos ketë më asnjë kontakt me familjen Ismaili. Në një farë mënyre i bie që Leonora ta ketë falur, por ajo pretendon se me zemër nuk e ka bërë kurrë. Me ka skandale po e përmbyllim këtë verë për t'i lënë tani muajve të radhës të sjellin të reja e një të argëtohemi, t'i shijojmë e njëkohësisht të bëhemi një me dhimbjen, dështimin apo turpin e yjeve tanë. Ishin këto skandalet me të cilat nuk besoj që do përmbyllim këtë verë, e tani mund t'ja lëjmë radhën muajve tjerë, ndoshta ndodhë diçka më eksplozive. Këta janë fytyra publike e ne ushqehemi me skandalet e tyre. Fundja, kjo është ana tjetër e medaljes e të qenurit e famshëm. Por tek e fundit, edhe këta janë njerëz. E secili prej nesh mund ta gjen veten në këtë listë që pam. Ju thash se do të argëtoheni me ne. Shihemi javën tjetër me gjëra tjera të cilat vetëm ne dimë t'ju servojmë. Miru pafshim.